background, projekti Smart City parashikon vendosjen e mirë e kamerave inteligjente në hapësirat publike, përfshi kamera për monitorimin e trafikut në rrugë, shkolla dhe pika kufitare. Para se të shkoj dhe kjo analiza, takime të cilat nuk po i bën publike kryeministri Edi Rama, siç ishim mësuar gjithmonë si ai i Spanjës, çfarë është nga pikpamja e lëvizjeve, po themi ne diplomatike, si mund të quajmë? Po të shikojmë edhe lëvizjet e tij, ai ka bërë disa takime në pothuajse errësirë për të mos i dhënë shumë hapësirë dhe mediatizim, sepse nuk do të ekspozohet për shembull si në Spanjë, si një njerëz që është përfshirë në një lëvizje globale anti-Trump, apo kësaj here në Dubai, që është një marrëveshje biznesi qartësisht, mirë po me sa duket kryeministri nuk do që të ekspozohet tu, sepse Shqipëria për momentin është në lupën e Bashkimit Evropian për shkak të negociatave të antarësimit, dhe një nga shqetësimet që ka ngritur Bashkimi Evropian në mënyrë të vazhdueshme janë këto kontratat e çuditshme që Shqipëria bën me vende të treta, siç e quajmë BE-ja, ku nuk ka transparencë, nuk ka konkurrencë, dhe aq më tepër që bëhet fjalë për sisteme që kanë një sensitivitet të shtuar, sepse kanë të bëjnë me dhënat personale të qytetarëve, kanë të bëjnë me sigurinë, dhe këto sisteme është e preferueshme nga BE-ja që të menaxhohen nga kompani që janë brenda hapësirës evropiane edhe brenda hapësirës së NATO-s. Pra, mendojnë që takimet po i bën të padukshme, pa të zhurmën e zakonshme dhe mediatike për të dalë nga radari, po themi ne i Bashkimit Evropian, mendon. Edhe nga shuplakat, jo thjesht nga radari, sepse në momentin që ai ekspozohet, pastaj fillon kërkesa e llogarisë, pastaj vazhdon me penalitete, sepse Shqipëria është paralajmëruar disa herë për kontratat të këtij lloji, madje ka dhe detyrimin që duhet të heqë dorë prej këtyre në momentin e antarësimit. Kështu që Edi Rama në vend që tani përderisa pretendon që synim kryesor ka Shqipërinë në BE në 2030-ën, do duhet që gjithë motorët të vinte në përdorim për këtë proces, por ai nuk ndalon nga këto aferat e biznesit që i bën me klientë të veçantë, të përzgjedhur që dalin jashtë spektrit të BE-s dhe të NATO-s, gjithashtu, sepse ndoshta duke e ditur që integrimi gjithsesi diku do të ngecë. Madje do të flasim dhe në vijim për çështje. Integrimi ka mbetur në vend numëro për momentin, dhe ai e di që në fakt nuk ka një rrugë të hapur siç e ka sot për shembull Malizi, për cilin po flitet që është në proces i përgatitjes të traktatit të antarësimit, që do duhet të diskutohet mes vendeve anëtare të Malizi, pas edhe referendumi që do të bëjë Islanda me 29 gusht të vitit të këtij viti, dhe duket se do të kemi një paketë të përbashkët Island-Malizi, por Shqipëria nuk do të jetë pjesë e kësaj pakete. Dhe tani Edi Rama, duke ditur që nuk e ka kapur këtë trend të antarësimit të shpejt në BE, njëherë flirtoi me Vučićin për t'i bërë presion Bashkimit Evropian, tani bën sikur është interesuar në BE, por në fakt vazhdon biznesin e tij me vende të tjera dhe kontratat e business as usual. Problemi ka një problem në gjithë lëvizjet e Ramës pas dështimit të miratimit të raportit të Ibarit, për shkak se unë nuk e shoh se ka një agend lobimi për të ndryshuar mendimin e atyre vendeve që kundërshtojnë miratimin e raportit të Ibarit dhe ende është në stand-by si raport. Dhe mendoj se arsyeja që Rama nuk ka një agend të tillë është se nuk ka argumenta për të mbajtur gjallë agjendën, për ta çuar përpara, qoftë në vendet si Gjermania apo Hollanda, apo në vendet nordike, të cilat kanë qenë kundër miratimit të Ibarit. Kjo bie ndesh edhe me sjelljen e zakonshme që ka patur Rama në marrëdhënie ndërkombëtare. Në përgjithësi kur ai ka hasur në një barrierë diku, ai është përpjekur me të gjitha fuqitë e tij që të thyj barrierën ose të paktën ta bëjë barrierën të padukshme për sy të publikut. Kurse tani e shoh që nuk ka, jo vetëm që nuk bën përpjekje për ta bërë të padukshme këtë barrierë, sepse bëri sa bëri në fakt, nuk ja doli dot, por nuk bën asnjë përpjekje për ta thyer barrierën. Çfarë do të thotë se ai nuk është më instrumenti ynë, i cili përmes cilit ne mund të avancojmë në procedura, qoftë edhe përmes një komunikimi diplomatik me vendet që na kanë Sami, bllokuar. se po flisnim edhe gjatë kohës së grimit me Ildën, po do më japi pak atë tezën e saj, krimin e strukturave paralele gati, se lidhet me atë që më tha, po do të kaloj pakës më vonë. Vetëm Sami dua diçka, sepse je gazetar i vjetër dhe dua që të japësh peshën e duhur, për sa mund t'ja japim, këtij lajmi që ka dalë në Daily Mail. Bëhet fjalë për një dëshmi trondice nga Britania e Madhe, tani kuptohet që një pjesë e mirë e atyre që dalin në përgjigje synojnë dhe azilin politik dhe deklaratat e tyre merren me rezerva, po sigurisht drejtësia britanike i ka dhënë rëndësi dhe ka disa element që gjithsesi të afrojnë me
logjikën po të kemi parasysh akuzat e opozitës lidhur me mënyrën se si krimi, sidomos në Elbasan, ka financuar fushat elektorale. E ndjekim pak njëshin. Me titullin ekskluzive, prestigjozja britanike Daily Mail ka zbuluar dëshmi në gjykatë të shqiptarit Irfan Azizi, që ka kërkuar azil politik në Britaninë e Madhe, pasi në Shqipëri u bë atentat nga Altin Kamami, ushtari Italo Çelës për llogarit organizatës kriminale të copjave. Ajo që ju tërhoqi vëmendjen mediave britanike ishin detajet e kësaj dëshmie, ku Azizi deklaron se banda e copjave që kërkojnë ta ekzekutojnë veprojnë e kanë kryer vrasje me urdhër të kryeministrit dhe ministrit të brendshëm. Këta njerëz kanë kryer vrasje për kryeministrin me urdhër të tij dhe gjithashtu për ministrin e brendshëm. Unë kam prova. Ata nuk të paralajmërojnë kur do të vrasin, thjesht vijnë për ty. Edhe herën e parë që erdhën të më qellonin, nuk më paralajmëruan. Mund të shkoj të jap dëshmi, por kam frikë për familjen dhe gruan time. Nëse shkoj në Shqipëri do të më vrasin dhe për të mos ndodhur kjo, do të më duhet i vras unë ata, gjë që nuk dua ta bëj. Sami, ka dalë edhe sot lideri i opozitës, ndjekim pak çfarë ka deklaruar zoti Berisha, i cili në kuadër të këtij informacioni është përpjekur të bëjë një lidhje. Nuk kam fakt konkret në lidhje me këtë gjë, por ka